Bujar Ajeti për shembull, që të flasim për këta persona, sepse Ismail Zeneli, Besmir Murati, Erald Bibreçani dhe Arjan Sulejmani janë persona të cilët akuzohen për trafikim të narkotikëve e kryer në bashkëpunim. Kemi rastin e Dedan Gjonit, i cili akuzohet për trafikim të lëndëve narkotike dhe për shpërdorim të tyre. Në një nga episodet e evidentuara nga SPAK, pak në sipas komunikimeve të bëra mes Luan Sadrijes dhe Bujar Ajedit Mosgaboj, evidentohet se kanë hyrë dhe në drejtorinë e policisë e Elbasanit për takuar Dedan Gjonin dhe për t'i nxjerrë ai nga sistemi TIMS dhe nga sistemet të cilet dhe nga iGjoba edhe nga iGjoba. Për gjoba të cilat mund kishin marrë automjetet në pronësi të vëllezërve Neli. Pra tregojmë që edhe zyra dhe ambientet sipas pak të policisë së shtetit janë përdorur në funksion të posedimit të informacioneve për të kryer veprimtarinë kriminale.